Fatmir Osmani nga komuna e Ferizajt ka ardhur në Kosovë për pushime, mirë po aja që po shqetson atë është rruga e pa asfaltuar në lagjën e ti. Gjendja rrugës tafë si diu si pas Osmanit është e keqe dhe si e tillë ka mbetur vite me radhë. Prej 10 vjeti kena, përmi 10 vjeti kena që kena ardhur, të banor tjerë janë edhe ma herët, ke rrugës njerë nuk ka qenë asfaltune. Mirë po, kjo nuk është problemi vetëm që po i shqetson banorët. Vështirësi po a shkakton edhe mungesa e kanalizimit dhe ujësjellësit. Na kemi problem ma shumë për ujë. Ujë nuk ka, ma shumë s'ka që ka. Që ta është mujna me shku me shtu ketë qishme që i kemi në përshpe, vetëm ajer asë një nuk qëtë pikë të ujët. Rruga shumë me keqe, doptë, kanalizacim shko, këna shti privat, kjo kur gjithë plon, katastrofë. Për komunën e Ferizajt, rregullimi i kësaj rrugë është në plan primar. Albion Sherifi, zyrtar për marrëdhënie me publikun nga komuna e Ferizajt, ka bërë të ditur se sapo të finalizohet plani buxhetor do të rregullohet rruga. Kemi një plan që të përfshihet në kuadrin e asfaltimeve dhe rregullimeve të infrastrukturës rrugore në gjithë territorin e Ferizajt, edhe këtë rrugë. Është një rrugë me rëndësi vitale për qytetin e Ferizajt, por arsye se frekuentohet, është në afërsi të një zone që është parku i qytetit, është një zonë të jetë e frekuentueshme dhe patjetër që do të ketë prioritetin e komunës në kuptimin e zgjidhjes së problemeve. Banorët kanë pohuar se kërkesat e drejtuar komunës për rregullimin e rrugës Tafse i Diu kanë hasur në vesh të shurdhër.